Vonesat e deputetëve të pushtetit në Komisionin për Arsim, Shkencë, Teknologji, Inovacion, Kulturë, Rini dhe Sport ishte shkak i përplasjes e deputetëve të opozitës me ata të pozitës. Kështu deputetja Albena Reshitaj dhe Vlora Duboshi lëshuan mbledhjen. Megjithatë, komisioni ka shurtuar projektligjet për rinin dhe sportin. E pranishme në këtë mbledhje ishte edhe zëvendës ministrja e kulturës, rinis dhe sportit Daulina Osmani, e cila ka thënë se shpreson që projektligjet të votohen sa më shpejt. Atëherë vazhdash me informu komisionin që mos më mbledh, se po i hub komplet serioziteti edhe punës. Opozita janë përplasur edhe në Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike me rastin e shqyrtimit të raportit vjetor të performancës së zyres kombëtare të auditimit për vitin 2023. Gjatë mbledhjes së këtij komisioni kishte replika mes deputetit të PDK-s Hajdar Beqa dhe deputetit televizijës vetëvendosje Halil Thaçi, duke akuzuar njëri tjetrin për korrupsion e nepotizëm. Gjithashtu në përplasje është përfshirë edhe deputeti tjetër i PDK-s Rashid Çalaj. E ta shumë po flasë me emna, që ato 500 mil, mi vlerësue, i ki bu ti. Ti e ajë që shko negocion me atë vlerësu, si mi a vlerësu. Ato që i pagun, kon mi pagu e mës mi pagu be, ma përpora, e me shtin ram, je ti, jënë prokurori, po prokuroria gabon se shtin burg ty, se ti dush me kun burg jo deputet. Ku unë e kam dëshmu në kuvend, nuk është e vërtet. Është e vërtet që sot këtu nuk i kam me vete. Nuk është, absolut. Një ajnesh e dëshmune, që i ke vjetë 2.1 milion euro, dhe kanë lëzu barnatorit e tua, pas kësoj dje dhe spektakulore. E din krej qytetarë, kush jeti? Ashtë në pajtim me ligjit, si pas mendimin tem, e mund t'jem gabim, që me kontrat të negociuar pa publikim, të blejen gomët e dhimit për vetuar. Absolutisht. Nas një rast, korë.